Imagjinoni një rrugë që nuk është një rrugë. Një vije drejt asfalti ose dheu që humbet në horizont duke kaluar një shkretir ku pika tjetër e karburantit është 800 km larg, ku nxehtësia deformon ajrin dhe stujt e pluhurit fshin botën. Tani, imagjinoni që nëpër atë vijë duhet të lëvizni, jo një kontejner, por një mall. 50, 100, 500 ton mineral, lëndë djegëse ose furnizime. Nuk ka hekurudh, nuk ka lumë. Ka vetëm atë rrugë të pafundme dhe zbrastin. Kjo nuk është një hipotezë inxhinierike, është realiteti i përditshëm i Australisë. Dhe në këtë laborator të logjistikës së pamundur në shkallë kontinentale nuk mbijeton kamioni normal. Këtu nevoja ka lindur monstra. Këtu transporti i rënd ka evoluar në një formë që pjesa tjetër e botës e vështron me mahnitje dhe pak frikë. Nuk bëhet fjalë për të pasur kamionët më të shtrenjtë apo më të bukur. Bëhet fjalë për të pasur më rezistentët, inteligjentët dhe brutalistët e fuqishëm të planetit. Sot do të zbudojmë pse Australia nuk ka një industri kamionësh, ka një inxhinieri mbijetese mbi rrota. Përparimi teknologjik nuk lind gjithmonë në një laborator të pastër të Silicon Valley ose në një qendër kërkim zhvillimi gjermane. Ndonjëherë lind në pluhur, në një diell që shkrin asfaltin, me presionin e një ekonomie që varet nga lëvizja e asaj që është e palëvishme. Australia është ai laborator, një kontinent ishull që funksionon si një provë stresi në shkallë planetare për inxhinierin e transportit. Për të kuptuar pse kamionët e saj janë legjenda, duhet së pari të kuptojmë problemin që u detyruan të zgjidhin. Një problem me përmasa aq gjigante, saqë vetmja përgjigje e mundshme ishte krijimi i makinerive që sfidonin logjikën konvencionale. Ky kapitull gjurmon hartën e asaj nevoje, duke zbuduar se si gjeografia, ekonomia dhe dëshpërimi i pastër logjistik formsuan parimin e parë të kamionit australian. Nëse nuk mund të jetë i madh, i fortë dhe efikas, nuk do të jetë asgjë. Shkretira, distanca dhe miniera. Mallkimi i dy fish që është një bekim. Vëzgoni një hartë të Australisë. Do të shihni një shirit të hollë të gjelbër dhe të populluar ngjitur me bregdetin lindor, jugor dhe jugperëndimor. Dhe pastaj, në qendër dhe në perëndim, një njollë e pamas me ngjyrë okër dhe kafe. Outback. Nuk është një shkretirë e çfarëdoshme, është një vazhdimsi shkretirash, Gibson, Great Victoria, Simpson, që mbajnë pjesën më të madhe të kontinentit. Kjo zbrazëti megjithatë nuk është e zbrazët, është e mbushur me pasuri. Nën atë tokë të kuqe, dërgjen disa nga depozitat më të mëdha të mineraleve në planet. Minierat kolosale të hekurit të Pilbara, vendburimet e arit të Kalgoorlie, rezervat e litiumit, nikelit, bakrit dhe qymyrit që ushqejnë ekonominë globale. Këtu lind variabla e parë e ekuacionit të pamundur, distanca. Merrni një shembull konkret. Miniera e hekurit të Newman deri në portin e Port Hedland në rajonin e Pilbara. Janë 400 km në vijë të drejtë përmes një fure. Për një flotë evropiane, 400 km është një udhëtim prej një dite. Këtu është një udhëtim përmes një planeti almiqësor, ku temperaturat te kalojnë 45 gradë në hije me një lehtësi tmerruese, ku rrugët janë ndonjëherë pista veu të përshkuara nga corrugations, ondulacione fikse në tokë që dridhin çdo automjet deri në dadot e tij, dhe ku një stuj i pluhuri mund të reduktojë shikueshmërinë në 0 në minuta, duke ngritur një mur të grimcuar që depërton në çdo qarje. Variabla e dytë është shkalla. Nuk bëhet fjalë për të nxjerrë disa kamion me mineral. Minierat australiane operojnë me një ritëm që prek obscenen, duke lëvizur miliona ton në vit. Logjika ekonomike është e thjeshtë dhe brutale. Kostoja fikse e çdo udhëtimi, shofer, konsumi i automjetit, kohë, është astronomike për shkak të distancave. E vetmja mënyrë që ekuacioni të mbyllet është duke maksimizuar dëshpërimisht variablën e peshës së transportuar për udhëtim. Nuk mund të bësh udhëtime më të shpeshta, koha dhe distanca nuk e lejojnë. Duhet të bësh udhëtime më pak të shpeshta, por me ngarkesa aq monstruoze sa të justifikojnë rrugtimin. Kështu, mallkimi i dy fisht, shkretir, distancë dhe nevoja për shkallë minerare shtërohet në një bekim për inxhinierin. Detyroj një zgjidhje që në çdo vend tjetër do të konsiderohej një çmendi. Dhe nga ajo, çmendi lindi një legjendë. Lindja e Road Train. Nuk është një kamion, është një sistem. Zgjidhja nuk mund të ishte një kamion më i madh. Kishte një kufi fizik për atë që një rimorkjo e vetme mund të ngarkonte dhe mbi gjitha për atë që një aks i vetëm mund të mbante. Frymëzimi erdhi nga ku mund të vinte vetëm, nga hekurudha. Nëse një lokomotive vetme mund të tërheqë 10 vagon, pse një kamion nuk mund të tërheqë disa rimorkjo? Kështu lindi koncepti i road train ose treni i rrugës.
Por të mos e natërojmë këtë me LCV, mjetet e kombinimit të gjatë që shohim në Evropë ose në disa shtete të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ata janë, në rastin më të mirë, një traktor me një gjysmë rimorkjo dhe një rimorkjo shtesë, me gjatësi maksimale që rrallëherë i kalojnë të 25 metrat. Treni i rrugës australian është një tjetër ligë. Është një sistem transporti modular dhe i zgjerueshëm. Fillon me traktorin, prime mover. Pasti lidhet gjysmërimorkjo e parë, dhe pastaj magjia. Asaj gjysmërimorkjoje i lidhet përmes një converter dolly, një karrocë e vogël me një aks të pestë, një rimorkjo e dytë e plot, dhe asaj një e treta, dhe në konfigurime ekstreme si quad trains e famshme, një e katërta. Si është kjo e ligjshme? Këtu hyn pragmatizmi australian. Në rrugët e caktuara, kryesisht arteriet që lidhin minierat me portet ose qytetet e mëdha të brendshme, rregulloret e gjatësisë dhe peshës lehtësohen sepse nuk ka alternativë. Shteti e kupton që pasuria e vendit udhton mbi ato akse. Kështu ndeshemi me kombinime që arrin dhe kalojnë të 53 metrat e gjatësisë dhe të 500 tonët e peshës bruto totale. Këto nuk janë makina për të qarkulluar në një autostradë urbane. Janë gjarprinqe liku të destinuar për të pushtuar shkretirën dhe ekzistenca e tyre është një pakt i heshtur mes inxhinierisë dhe nevojës kombëtare. Por që ky sistem të funksionojë, elementi kyç, traktori, duhet jetë një bish me dizajn specifik. Dhe këtu, Australia mori një vendim radikal që e ndau përgjithmonë nga kushëriri i saj amerikan. Kabina mbi motor, zgjedhja e detyruar e pragmatizmit. Ndërsa në Amerikën e Veriut, kamioni klasik me kapotën e tij të gjatë dhe qëndrimin e tij kaubojit mekanik është një simbol kulturor, në Australi mbretëron kabina mbi motor, COE, Cab Over Engine. Modele si Kenworth K20, K200 ose më moderni K220 nuk janë një rrallësi, ato janë norma. Dhe arsyeja nuk është estetike, është pastër, aritmetik dhe fizike e terrenit. Arsyeja e parë është ligji i gjatësisë totale. Në shumë rrugë dhe rregullore, ekziston një kufi maksimal për kombinimin e plot. Në atë ekuacion, çdo centimetër që zë kabina është 1 centimetër që nuk e zë rimorkjoja. Një kabinë COE, duke e vendosur shoferin mbi motor, shkurton drastikisht gjatësinë e traktorit. Krahasuar me një long nose amerikan, një COE mund të fitojë deri në 2 metra të çmuar hapësirë për ngarkesë. Në një udhtim prej 1000 kilometrash duke transportuar mineral me shumicë, ata 2 metra përkthehen në 10 ton ekstra të ardhura. Ekonomia komandon. Arsyeja e dytë është më subtile dhe lind nga vetë terreni, gjeometria e mbijetesës. Rrugët e Outback nuk janë asfalt i limuar, janë pista dheu, zavori dhe shkëmbi, shpesh të markuara nga corrugations të thella dhe gropa të papritura. Një traktor me një shasi të gjatë, të një long nose, ka një kënd daljeje më të keq, këndi i formuar midis tokës dhe pjesës së pasme të shasisë. Gjatë marrjes së një pjerësie të theksuar ose daljes nga një shtrat lumi i thatë, një shasje gjatë mund të varet duke mbetur qendra e automjetit e mbështetur në kreshtën e terrenit, ndërsa rrotat e para dhe të pasme rrëshqasin në ajër. Është një situatë katastrofike në mes të asgjëkundit. Një COE me shasinë e tij më të shkurtër dhe kompakte ka një kënd daljeje shumë më favorizues, duke i lejuar të kalojë pengesa që do të linin të blokuar një kamion me dizajn konvencional. Është një zgjedhje e diktuar nga shkretira. Megjithatë, një kabinë kompakte mbi një motor të fuqishëm paraqet një tjetër sfidë. Ku e fsini një zemër mjaftueshëm të madhe për të lëvizur një kontinent? Zemra e bishës, motorët që nuk kërkojnë leje. Në botën e transportit të rënd global, një motor prej 500 kuaj fuci konsiderohet i fuqishëm. 600 shumë i fuqishëm. Në Australi, ato shifra janë pika e nisjes. Nuk është një çështje shpejtësie apo vese, është një çështje e fizikës së pastër. Fuqia, e matur në kuaj, ju jep shpejtësinë potenciale. Por çifti motorik i matur në newton metër është qelësi i vërtet. Është forca e rrotullimit, shtytja bruto që ka motori për të lëvizur një masë nga gjendja e qetësisë. Mendoni për detyrën, një Kenworth C510 i konfiguruar për një konvoj minerar, me një peshë bruto të kombinuar prej 300 tonësh. Vënia në lëvizje e asaj mase, ose mbajtja e saj duke u ngjitur në një pjerësi të lehtë prej 3% me 80 km/h, kërkon një qift motorik monstruoz. Këtu hyjnë mbretërit e Outback. Cummins X15 është një i rregullt, shpesh i konfiguruar për të dhënë 600 kuaj dhe rreth 2800 Nm qift motorik.
Është një motor që nuk piskat, ai rënkon nga thellësia. Por edhe ai Titan zbehet para Mach M50, një motor prej 16 litrash dhe në konfigurimin e tij më ekstrem 780 kuaj dhe shifra pothuajse mitologjike prej 3800 Nm qift motorik. Për ta vënë në perspektivë, është qift rrotullues i mjaftueshëm sa për të përdredhur literalisht një aks qeliku nëse nuk është projektuar siç duhet. Filozofia këtu është vendimtare. Këta motor nuk janë në kufirin e dizajnit të tyre, përkundrazi, janë detonados, të kufizuar. Inxhinierët marrin një blok të aftë për të prodhuar edhe më shumë fuqi dhe e kufizojnë atë elektronikisht. Pse? Për besueshmëri. Në ferin e Outback, 1000 km larg servisit më të afërt, prioriteti numër 1 nuk është fitimi i një gare, është mbërritja. Një motor që punon në 80% të kapacitetit të tij maksimal do të jetë shumë më i ftohtë, do të pësojë më pak stres termik dhe do të zgjas qindra mijëra kilometra më shumë se një në kufi. Misioni nuk është të jesh më i fuqishmi në letër, është të jesh i fundit që dështon. Ky fokus në specifikimin e saktë dhe qëndrueshmërinë ekstreme nuk kufizohet vetëm te motorët. Ai përcakton të gjithë industrinë që rrethon këto makina. Përtej celikut, kultura e prodhuesit të specializuar. Ekosistemi i transportit të rënd australian nuk kuptohet vetëm me Kenworth dhe Mack. Është një univers prodhuesish të specializuar dhe bodybuilders që marrin shasin bazë, një platformë fuqie dhe qëndrueshmërie, dhe zhderojnë atë në një vegjël kirurgjikale për një punë specifike. Këtu, kamioni nuk blihet nga një katalog, ai specifikohet nga e para. Kompanitë si Quatrain ose Beast Industries janë shëmbuj të përsosur. Nuk janë thjesht operatore logjistike, janë inxhinierë zgjidhjesh. Një klient, për shembull një mega minier në brendësi, vjen me një problem. Më duhet të dërgoj 158.000 litra naftë nga rafineria bregdetare deri në kampin ton, që është 1200 km larg, nëpër rrugë dheu. Një kamion cistern normal nuk bën punë. Distanca kërkon një sasi kolosale dhe rruga kërkon qëndrueshmëri. Zgjidhja e Quatrain është Quatrain. Një traktor Kenworth T909 që tërheq jo një, por 4 cisterna të njëpasnjëshme, duke formuar një tren rrugor prej 56 metra gjysmë. Një udhëtim i vetëm, një mision i vetëm. Ky nuk është një produkt standard, është një përgjigje inxhinierike e lindur nga një dialog i drejtpërdrejt midis prodhuesit të specializuar dhe nevojës brutale të klientit. Ky proces i specifikimit ekstrem është norma. Zgjidhet shasia sipas detyrës, një K200 për transport të përgjithshëm me shumicë, një C510 për konvoje minerare të rënda, një Titan për ngarkesat më ekstreme. Pastaj përcaktohet konfigurimi i akseve, 6x4, 8x6, 10x6, lloji i suspensionit, kapaciteti i rezervuarve të karburantit ndihmës, të domosdoshëm për rrugë prej 1000 km pas stacione, sistemet e filtrimit të ajrit me shumë etapa për pluhurin, llojet e bashkimeve për rimorkiot, materialet e ndërtimit, alumin për të reduktuar peshën, celik inox për kimikatet. Në Australi, kamioni është fillimi i bisedës, jo fundi. Është një kanavacë e bardhë mbi të cilën pikturohet zgjidhja për një problem logjistik unik. Por bashkimi i fuqisë bruto dhe rimorkiove gjigante ishte vetëm hapi i parë. Sfida e vërtet ishte të bëje këta kolos jo vetëm të lëviznin, por edhe të mund të kontrolloheshin, të ndalonin dhe të mbeteshin gjallë në një mjedis që i dedikohet shkatërimit të makinave. Sepse çfarë vlere ka një gjigant prej 500 tonësh nëse nuk mund ta frenosh në një zbritje, nëse thyet në copa në një rrugë me gur, ose nëse motori i tij zihen derisa të shkrihet në ndjelin e pamëshirshëm. Inxhinieria e vërtet australiane nuk ishte të krijimi i monstrës, por të zbutja e saj. Vënia e lëvizjes 500 tonëve qelik dhe mineral është një akt besimi në fuqinë bruto. Por genialiteti i vërtet i inxhinierisë australiane nuk demonstrohet kur vihet në punë monstra, por kur ajo domestikohet. Sepse në shkretir, ligjet e fizikës nuk zbatohen me butësi, ato zbatohen me egërsinë e një dënimi. Ndalimi i një mase ekuivalente me një ndërtesë të vogël që zhvendoset me shpejtësinë e një automjeti nuk është një funksion, është një ngjarje gjeologjike. Drejtimi i një gjarpri prej 50 metrash përmes një rrugë që ngjan me sipërfaqen e hënës nuk është drejtim mjeti, është koreografi mbijetese. Ky kapitull zbret në brendësinë e atyre zgjidhjeve, në sisteme që zhderojnë një pamundësi fizike në një rutinë ditore. Është historia se si Australia jo vetëm ndërtoi kamionët më të mëdhenj, por shpiku teknologjinë për t'i bërë ata të dëgjueshëm. Frenimi i asaj që nuk mund të ndalet. Kur frena, gjejk nuk mjafton. Imagjinoni energjinë.
Një road train prej 450 tonësh që udhton me 90 km/h nuk lëviz. Ai përparon me inercinë e një asteroidi të vogël. Energjia kinetike e ruajtur në atë lëvizje është një madhësie që i shpëton intuitës. Nëse frenat konvencionale të një kamioni standard do të tentonin ta ndalonin, ato thjesht do ta vullonin në një ren tymi dhe metali të shkrirë në 100 metrat e parë. Prandaj, sistemi australian i frenimit është një shembull i tepricës dhe mbingarkesës apokaliptike. Së pari është frenimi i motorit, por i cuar në shprehjen e tij maksimale. Një jake brake i fuqishëm, frena me kompresion, në motorin kryesor është vetëm aktori i parë. Shpesh ai kombinohet me një retarder hidrodinamik të pavarur të lidhur me transmisionin. Ky i fundit nuk përdor motorin. Është një sistem që shndërron lëvizjen në ngjehtësi duke rrotulluar një rotor brenda një dhome të mbushur me vaj, duke gjeneruar një forcë frenimi masive, të butë dhe që nuk konsumon frenat e fërkimit. Në një zbritje të zgjatur në Outback, shoferi aktivizon këtë kombinim, jake plus retarder hidro, për të përmbajtur shpejtësinë në mënyrë konstante, duke rezervuar frenat e shërbimit për të papriturat. Por as frenat e shërbimit nuk janë normale. Tamburët dhe disqet janë më të mëdhenjt dhe më të trashët që prodhohen në botë. Pllaka dhe mbulesat e frenave janë bërë nga përbërje që u rezistojnë temperaturave që do të shkrinin ato të një kamioni të rëndomt. Presioni i sistemit pneumatik monitorohet me një obsesion fetar, sepse këtu duhet të frenosh jo vetëm rrotat e traktorit, por edhe ato të 3 ose 4 rimorkyjove të njëpasnjëshme. Sistemi i ajrit duhet të jetë jashtëzakonisht i fuqishëm dhe me përgjigje të menjëhershme për të dërguar sinjalin e frenimit përgjatë më shumë se 50 metra vezor, duke garantuar që të gjitha akset të ngadalsojnë në mënyrë të sinkronizuar. Një vonesë ose një dështim në një rimorkio të pasme mund të bënte që ajo të shtynte atë përpara në një reagim zinxhir katastrofik, duke e palosur trenin si një fizarmonik. Besueshmëria nuk është një karakteristik, është shtylla mbi të cilën mbështetet siguria e gjithë operacionit. Dhe siguria varet nga diçka më shumë se frenat. Varet nga stabiliteti në një mënyrë që sfidon gjeometrinë bazë. Valëzimi i rimorkjeve të shumëfishta, arti i dog trailer. Lidhja një gjysmë rimorkjoje me një traktor është shkencë. Lidhja e 3 ose 4 rimorkjove me njëra tjetrën është një formë e artit të zi, një koreografi e bashkimeve dhe pikave të rrotulimit që duhet të respektojë fizikën, përndryshe rrezikon katastrofën. Qëndësi qëndron të elementet e bashkimit, converter dollies dhe dog trailers. Një converter dolly është një karrocë e vogël me një aks të pestë, rrota e rrotulimit, dhe një kingpin, buloni i bashkimit në pjesën e përparme. Funksioni i tij është të lidh 2 rimorkjo të plota. Rimorkjoja e parë ka aksin e saj të pasmë të fiksuar. Dolly lidhet me të nga pjesa e pasme dhe nga ana tjetër rimorkjoja pasardhëse lidhet me kingpin e dollit. Ky grupim lejon që rimorkjoja e dytë të rrotullohet në mënyrë të pavarur nga e para. Një dog trailer, rimorkjo qen, është edhe më interesante. Ajo ka një aks të përparmë drejtues, si ai një automjeti, dhe një drawbar, shufër tërheqëse, që lidhet me rimorkjon pararëndëse. Ky dizajn lejon një rrezë rrotullimi më të ngushtë dhe një sjellje më stabile, pasi rrotat e përparme ndjekin trajektoren në mënyrë më natyrale. Tani, fizika sfiduese, efekti crack the whip, kërcitja e kamzhikut. Në një këfes, rimorkjoja e fundit e një treni të gjatë tenton të pres këfesën duke u rrotulluar më ngushtë nga sa e pret shoferi. Është si fundi një kamzhiku që lëviz më shpejt se dora që e mban. Nëse nuk kontrollohet, rimorkjoja e fundit mund të dalë nga rruga, të përmbyset ose të godas rimorkjon që i paraprin. Inxhinierët australian e luftojnë këtë me 3 armë: gjeometri precize në pikat e bashkimit, një shpërndarje peshe të patmet, asnjëherë rimorkjoja e fundit nuk duhet të jetë më e lehta, dhe mbi të gjitha aftësia sublime e shoferit. Ky i fundit nuk mjafton vetëm të drejtojë, ai parashikon. Ai e di se sa duhet të hap këfesën, kur duhet të fillojë rrotullimin dhe si të modulluar akseleratorin për të mbajtur tensionin konstant në të gjithë grupin, duke udhëhequr gjarpërinë e qelikut me një përzierje intuite dhe njohurie matematikore të brendësuar. Është një inxhinieri njerëzore që plotson atë mekanike. Dhe që ai vadhëzim të mos kthehet në një rrëzim, i gjithë grupi duhet të lundrojnë mbi një terren që është çdo gjë tjetër përveç se stabil. Të varur në ferr, shasia dhe amortizatorët që thithin urrejtjen. Një rrugë minierash australiane nuk fall. Nuk është një sipërfaqe transporti, është një fushë beteje. Corrugations, ondulacione fikse që e bëjnë çdo gjë të dridhet deri në çmontim, gur të lirshëm me madhësinë e një topi futbolli, gropa që mund të gëlltitni një rrotë dhe pjesë të gjata me zavor të thellë që sillet si rër thithse.
Një shasi e ngurtë, si ajo e një kamioni rrugësh, do të thyehej si një biskot brenda pak javësh në këtë ndëshkim. Zgjidhja australiane është fleksibiliteti i kontrolluar dhe shpërndarja ekstreme e peshës. Për të mbajtur ngarkesa prej 200, 300 ose më shumë tonësh, kamionët konfigurohen me shumë akse. Nuk është e rrallë të shohësh konfigurime 8x6, 8 rrota lëvizëse prej 6 aksesh, ose madje 10 me 6 në prime movers më ekstrem. Kjo nuk bëhet vetëm për të pasur më shumë tërheqje, që gjithashtu ndihmon, por për të shpërdar masën e madhe mbi sipërfaqen më të madhe të mundshme të tokës, duke reduktuar presionin vitrual dhe në mënyrë vendimtare mbi çdo gomë dhe aks individual. Por akset nuk mund të jenë të lidhura në mënyrë të ngurtë me shasin. Këtu hyjnë amortizatorët e specializuar. Amortizatori me balancier, walking beam, është i zakonshëm. Është një sistem i fortë dhe i thjeshtë ku dy akse lidhen përmes një balancieri qendror rrotullues. Kur një rrotë ngjitet në një grop, balancieri detyron në rrotën e aksit përballë të ulet paksa, duke mbajtur kontaktin me tokën dhe duke shpërdar goditjen. Është e fortë, por jashtëzakonisht rezistente dhe me mirëmbajtje të thjeshtë. Për një udhëtim më të kontrolluar dhe të butë, amortizatorët pneumatik me rrugtim të gjatë janë opsioni. Ata lejojnë një lëvizje të madhe vertikale të rrotave, duke izoluar kabinën dhe ngarkesën nga goditjet më të këqija dhe mbajnë një lartësi konstante pa marrë parasysh ngarkesën. Përveç kësaj, mund ta gjynjëzojnë kamionin, ta ulin për të lehtësuar bashkimin e rimorkeve. Shasia në vetvete është një vepër arti në qelik me rezistencë të lartë. Duhet të ketë një lloj fleksionit tordues, duke e lejuar atë të përdridhet paksa për të ndjekur paparazitet e terrenit pa grumbulluar lodhje metalike. Por në të njëjtën kohë, duhet të jetë e pandryshueshme në strukturën e saj kryesore, duke u bërë ballë forcave brutale të tërheqjes dhe ngjeshjes. Është një ekuilibër midis forcisë së dushkut dhe fleksibilitetit të bambus, i farkëtuar në qelik. Dhe ndërsa amortizimi mbron strukturën, një tjetër sistem duhet të mbrojë zemrën vetë të bishës nga armiku i saj më i keq, ngjehtësia kudo e pranishme. Betejë kundër nxehtësisë. Ftoja në furrën e botës. Në Outback, nxehtësia nuk është një kusht klimatik, është një agresor aktiv. Temperaturat e ambientit prej 50 gradë Celsius do të thonë që çdo sistem ftojeje fillon me një dizavantazh të madh. Motori, turboja, transmisioni, frenat dhe diferencialet gjenerojnë nxehtësinë e tyre duke ju shtuar këtij feri mjedisor. Një sistem ftojeje standard do të kolapsonte në minuta. Përgjigjja australiane është përsëri mbi ngarkesa radikale dhe inteligjenca e rrjedhës. Radiatorët janë kolos, me bërthama alumini me shumë kalime dhe një sipërfaqe që 2 fishon ose 3 fishon atë të një kamioni evropian ekuivalent. Ventilatorët nuk janë elektrik të vegjël, janë gjigant të aktivizuar nga tufat viskoze ose madje edhe sisteme të aktivizimit direkt pneumatik, të aftë për të lëvizur një vëllim monstruoz ajri përmes radiatorit, kur sensorët zbulojnë se temperatura e ftosit kalon një prag. Intercooler, ftosi i ajrit të thithjes, është po aq kritik dhe masiv. Një motor që thith ajër me 45 gradë është shumë më pak efikas dhe më i prirur ndaj shpërthimit sesa një që thith ajër me 60 gradë. Ftoja e ajrit të thithjes do të thotë të fitosh fuqi dhe mbi të gjitha besueshmëri. Por ftoja nuk ndalet te motori. Transmisioni dhe akset kanë ftosit e tyre të vajt, shpesh të montuar në seri me radiatorin kryesor. Pas një zbritjeje të gjatë duke përdorur retarderët, frenat mund të jenë të kuqe nga nxehtësia. Prandaj, disa sisteme të nivelit të lartë përfshin kanale ajrit të drejtuara drejt diskjeve ose tamburve për të përshpejtuar ftojen e tyre. Menaxhimi termik shtërohet në prioritetin numër 1 të shoferit. Shikimi i treguesve të temperaturës së ftosit, vajit të motorit dhe vajit të transmisionit është një rregull konstant. Në këtë kontekst, madje edhe vendimi se cilin marsh të përdorësh shtërohet në një zgjedhje termodinamike, gjë që na çon te truri që menaxhon gjithë këtë energji. Transmisioni. Transmisioni, kutja e shpejtësisë që di gjithçka. Me një motor që prodhon 3800 Nm qift motorik, një transmision i zakonshëm do të bëjë thermia në ndërrimin e parë të marshit. Transmisioni në një kamion australian duhet të jetë një bastion rezistence dhe, në të njëjtën kohë, një instrument kontroli preciz. Këtu bashkëtojnë dy filozofi, të dyja të vlefshme për lloje të ndryshme shoferësh dhe misionesh. Nga njëra anë është transmisioni manual me 18 shpejtësi, tipikisht një model Eaton Fuller. Për shoferin purist dhe ekspert, kjo kuti shpejtësie është një zgjatim i trupit të tij. Në një terren të vështirë, duke u ngjitur në një pjerësi të rëndë ose duke zbritur me retarder, kontrolli manual i lejon atij të ndjejë kamionin, të zgjedhë saktësisht raportin e ingranazhit për të mbajtur rrotullimet në pikën optimale të qiftit motorik dhe për të shmangur mbi shejen.
Është instrumenti definitiv për atë që zotëron artin, por kërkon një mjeshtëri supreme. Nga ana tjetër, duke fituar terren shpejt, janë transmisionet automatike të gjeneratës së fundit, si M-Dash Drive e Mack ose PowerShift e Volvo. Këto nuk janë thjesht konvertues çifti motorik, janë trunj elektronik që menaxhojnë trenin lëvizës. Duke përdorur një rrjet sensorësh, njësia e kontrollit zgjedh marshin optimal jo vetëm për performancën, por për mbrojtjen e automjetit. Ai e di se kur duhet të ndërrojë marshin për të shmangur lugging, forcimin e motorit në rrotullime shumë të ulta, kur duhet të mbajë një marsh për të përdorur frenën e motorit në mënyrë optimale dhe si t'i përshtatë ndërrimet me peshën e ngarkesës dhe me pjersinë. Për flotat që kërkojnë të reduktojnë konsumin, harxhimin e karburantit dhe varësinë, nga aftësia e një shoferi specifik, automatikja është mbretëresha. Të dyja opsionet pasqyrojnë të njëjtën të vërtetë. Në Australi, transmisioni nuk është një ndërmjetës i thjeshtë, është gardiani i jetëgjatësisë së gjithë sistemit lëvizës. Zotërimi i fizikës së këtyre gjigantëve me zgjidhje mekanike të forcës bruto ishte tashmë një arritje. Por Australia nuk u ndall këtu. Kur erdhi kufiri i asaj që një motor dhe një shofer mund të bënin, inxhinierët australian filluan të pyesnin veten: po sikur gigantit t'i japim një zemër të dytë, po sikur shoferit t'i japim një bashkëpilot të bërë prej silici dhe algoritmesh. Hapi tjetër nuk ishte evolucionar, ishte revolucionar. Evolucioni i inxhinierisë australiane nuk u ndall në zotërimin e asaj mekanike. Pasi u zgjidhen problemet e fuqisë, frenimit dhe rezistencës, horizonti i mundësive u zgjerua drejt një territori ku inovacioni nuk është më një luks, por kufiri i ardhshëm i mbijetesës ekonomike. Në shkretir, kufit nuk janë vija në një hartë, janë ligjet e fizikës dhe ekonomisë. Dhe kur arrihet te ata, ka vetëm dy opsione: të dorëzohesh ose të rishpikësh rregullat. Australia zgjodhi t'i rishpik ato. Ky kapitull final eksploron atë kërcim përpara, ku kamionët pushojnë së qeni thjesht mjete për të zhdëruar në nyja të një sistemi transport inteligjent, të decentralizuar dhe, ndonjëherë, pothuajse të gjallë. Është historia se si nevoja më pragmatike mund të lindë idetë më futuriste. Dual Power Road Train, giganti me dy zemra. Ishte një problem dukshëm i pasgjithshëm. Minat më të largëta kërkonin transportimin e ngarkesave që i afroheshin 500 tonëve, por fuqia dhe mbi të gjitha qëndrueshmëria e një traktori të vetëm, sado monstruoz të ishte, gjente kufirin e tij në konsumimin ekstrem dhe stresin termik. Zgjidhja klasike, ndërtimi i një traktori edhe më të madh, përplasje me kufit praktik të peshës, madhësisë dhe thjesht sensit të përbashkët. Beast Industries, një kompani me mentalitetin inovativ që përcakton sektorin, ofroi një përgjigje që mund të lindte vetëm në një mjedis të mendimit lateral absolut. Nëse nuk mund të bësh një traktor më të fortë, bëj që i gjithë treni të shtyjë. Kështu lindi Dual Power Road Train, treni i rrugës me fuqi të dyfisht. Koncepti është një kryevepër e logjikës së shpërndar. Në vend të një lëvizësi kryesor të vetëm që tërheq 3 ose 4 rimorkjo, ky sistem integron një motor nafte ndihmës të plot, të montuar drejt për drejt në një rimorkjo të ndërmjetme. Ky nuk është një gjenerator i vogël, është një motor i përmasave të konsiderueshme, i lidhur me rrotat e vetë rimorkjos së tij përmes një transmisioni. Genialiteti i sistemit është i shumëfisht. Së pari, lehtëson ngarkesën e traktorit kryesor. Ky nuk duhet të sigurojë më të gjithë forcën e tërheqjes për të gjithë grupin, duke reduktuar drastikisht konsumimin e freksionit, transmisionit, akseve dhe motorit të tij. Së dyti, shpërndan tërheqjen. Duke pasur pika shtytse të ndara, një përpara dhe një tjetër në mes të trenit, reduktohet tensioni në bashkimet dhe përmirësohet aftësia për të kaluar pjersit dhe terrenet e buta. Është sikur të kesh dy lokomotiva në të njëjtin tren. Së treti, dyfishon virtualisht fuqinë e disponueshme pa pasur nevojë për të krijuar një shasi traktori unik dhe të pazbatueshëm. Shoferi kontrollon të dy motorët nga kabina kryesore, duke i sinkronizuar ata elektronikisht. Rezultati është një sistem që mund të lëviz 500 tonë me shpejtësi deri në 70 km/h në terren privat, me një besueshmëri shumë më të lartë, sepse përpjekja është ndarë. Nuk është vetëm një kamion më i madh, është një organizim transporti modular dhe me shumë zemra. Është prova se në Australi, kur një mur duket i pakalueshëm, përgjigjja nuk është ta godasësh me më shumë forcë, por të ndërtosh një derë aty ku askush tjetër nuk shihte një mur. Drive-by-wire dhe hija e autonomisë. Ndërsa Dual Power zgjidhte problemin e forcës, një tjetër sfidë vazhdonte. Faktori njeri në udhëtime, me një monotoni dhe kozgjatje brutale.
Të ngasësh 1200 km në vit të drejtë nëpër një shkretir në turne prej 12 deri në 14 orësh është një provë qëndrueshmërisë mendore që gjeneron lodhje, gabime dhe një kufi të natyrshëm për produktivitetin. Zgjidhja? Nëse shoferi është lidhja më e brisht dhe kufizuese, bëj që makina ta ndihmojë atë dhe përfundimisht ta zvendësojë në detyrat më përsëritse. Këtu hyn projekti vizionar i kompanive si Mineral Resources Ltd, MRL, në bashkëpunim me Hexagon. Qasja e tyre është zbatimi i teknologjisë Drive-by-Wire, drejtimi përmes kablos. Në një sistem Drive-by-Wire, nuk ka lidhje mekanike të drejtpërdrejt midis timonit, pedaleve dhe aktuatorëve. Në vend të kësaj, lëvizjet e shoferit shndërrohen në sinjale elektronike që një kompjuter i interpreton dhe i dërgon te servomotorët që rrotullojnë në rrotat ose aplikojnë frenat. Kjo nuk është autonomi e plot, por është shtylla e saj themelore. Sapo automjeti të mund të kontrollohet nga një kompjuter, rruga drejt automatizimit është e hapur. Vizioni i MRL është krijimi i autokolonave autonome ose gjysmë autonome të road trains. Në një model, një automjet udhëheqës i drejtuar nga një njeri udhëheq një rresht prej 2, 3 ose deri në 5 road trains autonome. Këto automjete ndjekse të pajisura me lidar, radar, kamera dhe GPS me saktësi të lartë përsëritin saktësisht lëvizjet e udhëheqit, duke mbajtur një distancë të sigurt. Shoferi në automjetet autonome shndërrohet në një mbikëqyrës që monitoron sistemet. Implikimet janë revolucionare. Operacioni 20/47. Trenat mund të qarkullojnë ditë e natë, pa pauza për lodhje. Siguria. Eliminohen aksidentet nga përgjumja ose shpërndarja e vëmendjes. Efikasiteti. Rrugët dhe ndërimet e marshit janë perfekte, duke optimizuar konsumin e karburantit. Produktiviteti. Një njeri vetëm mund të menaxhojë lëvizjen e qindra tonëve të shpërndarë në automjete të shumta. Është një kërcim kuantik nga shoferi si operator fizik drejt shoferit si strateg dhe menaxher flote. Ky nivel inovacioni nuk lind nga asgjëja. Është produkti final i një kulture që nga baza e saj kupton se çdo makinë duhet të jetë një përgjigje saktë për një pyetje konkrete. Specifikim ekstrem. Kamioni që lind nga një nevojë, jo nga një katalog. Për të kuptuar thellësinë e përparimit australian, duhet të braktiset ideja e blerjes së një kamioni. Në Evropë ose Amerikën e Veriut, një flot zgjedh një model, një Volvo FH, një Freightliner Cascadia, nga një katalog. Përzgjedh disa opsione, motorin, kabinën, aksin dhe e vën në punë. Në Australi, procesi fillon me një pyetje inxhinierike logjistike, jo me një flet specifikimesh. Imagjinoni dialogun. Një kompani minerare ulet me inxhinierët e MLG ose MGM Bulk. Kemi një vendburim të ri i litiumi. Është 820 km nga fabrika e përpunimit përmes një rruge zavori me corrugations të rënda në 30% të rrugës. Na duhet të lëvizim 2 milion ton mineral bruto në vit me një dritare klimatike prej 9 muajsh. Uji në vendngjarje është i pakët. Çfarë të bëjmë? Nga këtu fillon një proces unik projektimi. Inxhinierët nuk shesin një kamion, ata projektojnë një sistem transporti. Së pari modelojnë rrugën, pjerësit, kthesat, llojin e sipërfaqes. Llogarisin rezistencën ndaj rrotullimit dhe peshën totale të kërkuar për udhtim për të përmbushur synimin vjetor. Pastaj specifikojnë platforma, një Kenworth K200 për besueshmëri të provuar, një C510 për forci ekstreme, një Mack Titan për fuqinë finale, konfigurimi i akseve, 8x6 për tërheqje më të mirë dhe shpërndarje peshe, 10x6 për ngarkesat më të rënda, sistemi i propulsimit, motor dhe transmision specifik, jo standardet, transmision manual Eaton me 18 shpejtësi për kontroll total, apo automatik M-Drive për produktivitet dhe reduktim të konsumit, kapaciteti i karburantit, rezervuar kryesor dhe ndihmës që mbledhin një rrezë veprimi prej më shumë se 2000 km sepse nuk ka ku të furnizohesh. Sistemet e mbijetesës. Filtr ajri me 3 etapa, me sisteme pastrimi automatik me nxjerrje të ajrit të kompresuar, air pre-cleaners, për të luftuar pllurin e kudondodhur. Sisteme ftojeje të mbidimensionuara me 30%. Rimorkjot, lloji, ark shkarkimi ansore ose e pasme, e shesht për makineri, materiali, celik me rezistencë të lartë, alumin për të reduktuar peshën, numri i akseve, lloji i suspensionit, pneumatik për të mbrojtur ngarkesën, lëkundës për qëndrueshmëri. Kamioni që del nga fabrika e specializuar nuk është një produkt, është një recetë teknike e zhderruar në metall. Ky
Ky mentalitet i specifikimit ekstrem është gjaku i vërtet i industrisë, dhe ky mentalitet nuk rodhi nga qielli. Është trashëgimia e një kulture kombëtare të farkëtuar në izolim dhe fatkeqësi. Kultura e bush mechanic. Inxhinierësia si fe. Sofistikimi teknologjik i dual power road train ose i drive by wire mund të duket si antiteza e një tradite më rurale, por në realitet është kulmi i saj logjik. I gjithë inovacioni australian është i mbarsur me shpirtin e bush mechanic, mekaniku i pyjet, shkretirës. Ky personazh është një arketip kulturor, individi që, i mbetur qindra kilometra larg qytetërimit me një makinë të prishur, duhet të shpik një zgjidhje me çfarë të ketë në dorë. Një sustë e thyer riparohet me tellë një qellës, një tub ftohjeje i shpuar arnohet me shirit izollues dhe një pjesë tubi gome. Një zhurmëmbytës që bie fiksohet me rripin e shoferit. Nuk është një riparim i bukur, por është një që funksionon dhe të lejon të kthehesh në shtëpi. Ky inxhinierësim praktik, kjo mosbesim ndaj asaj që nuk mund ta riparosh vetë dhe kjo besim në aftësinë për të improvisuar, shkon nga shoferi individual deri te bordet drejtuese të kompanive të mëdha të transportit dhe minierave. Nuk kanë frikë të modifikojnë, të hakeron ose të rishpikin. Një prodhues u thot se diçka nuk mund të bëhet, do ta provojnë gjithsesi. Një pjesë standarde nuk duron, do të projektojnë dhe prodhojnë një më të fortë në punishten e tyre. Kalimi nga salldimi i një arne në fushë te projektimi i një sistemi tërheqjeje të shpërndar në një kompjuter është më i vogël se sa duket. Të dyja aktet lindin nga e njëjta premisë. Manuali i udhëzimeve nuk është i shkruar, duhet ta shkruash rrugës. Kjo kulturë është plehu nga i cili mbin inovacione radikale. Ajo pranon dështimin si pjesë të mësuarit dhe vlerëson funksionalitetin mbi elegancën. Kjo është arsyeja pse kompanitë australiane mund të bashkëpunojnë me një firmë teknologjie suedeze, Hexagon, dhe jo për të provuar zbatimin e sistemit të tyre ashtu siç është, por për ta përshtatur dhe për t'i kërkuar më shumë në kushtet më të vështira të planetit. Kamioni australian nuk ekziston dhe prandaj është më i avancuari. Në fund të këtij udhëtimi, arrim në një përfundim paradoksal dhe të fuqishëm. Kamioni australian, si një entitet unik dhe i përcaktueshëm, nuk ekziston. Nuk ka një model që, duke dalë nga fabrika për tregun vendas, të jetë në thelb superior çip për çip ndaj një Mercedes Actros, një Volvo FH ose një Peterbilt 579. Ajo që ekziston dhe që e bën atë më të avancuarin në botë është diçka shumë më e thellë, një proces i inxhinierisë së aplikuar pa krahasim. Është simbioza perfekte dhe e detyruar nga rrethanat. Midis, një gjeografie të pashpirt, që shërben si stoli i provës më kërkues në botë. Një industri në shkallë planetare, miniera që kërkon zgjidhje në një nivel tonazje dhe besojshmërie që vështirë se ekziston diku tjetër. Një pragmatizmi rregullator. Disa ligje që në rrugë të përcaktuara kuptojnë se kufirin e vendos inxhinieria, jo burokrasia. Një kulturë të inxhinierësimit radikal, trashëguar nga bush mechanic që inkurajon modifikimin, personalizimin dhe mendimin lateral pa frikë. Një Kenworth K200 australian është në thelb e njëjta shasi e fortë që shitet në vende të tjera, por në Australi ajo shasi është vetëm maja e heshtës së një sistemi. Është platforma mbi të cilën ndërtohet një zgjidhje për një problem logjistik unik. Rreth saj është krijuar një ekosistem i plot prodhuesish të specializuar, punishte karrocerie, inxhinier flote dhe shofer inxhinier që nuk operojnë një automjet, por menaxhojnë një ngjarje transporti. Përparimi nuk qëndron në një sensor lazer ose në një software drejtimi autonom të marrë nga një raft. Ai qëndron në tërësinë e konceptit, në vullnetin për të marrë atë sensor dhe atë software dhe për ta nënshtruar ndaj pluhurit, nxehtësisë dhe vibrimeve të Outback derisa të funksionojë ose derisa të rishpiket që të funksionojë. Në aftësinë për të parë një tren rruge jo si një kombinim automjetesh, por si një organizëm të cilit mund të implantohet një zemër shtesë. Në kuptimin se besueshmëria nuk është një statistik, por distanca, e matur në kilometra të pamshirshëm midis një mine hekuri dhe portit që ushqen botën. Prandaj, kur pyet pse kamionët australian janë më të avancuarit në botë, përgjigjja nuk është një listë specifikimesh, është një histori. Historia e një kontinenti që, për të lëvizur pasuritë e tij, u detyrua të shpikte të ardhmen e transportit të rëndë, një të ardhme të farkëtuar jo në sallone projektimi, por në furrën e shkretirës dhe në mendjen e atyre që refuzuan të pranojnë një jo si përgjigje. Nuk është kamioni, është ajo që kamioni lejon të bëhet në vendin ku ta bësh këtë. Është më e vështirë se në çdo cep tjetër të planetit. Është mjeti definitiv, i krijuar për punën definitive.